gjithçka tjetër. Në kohën kur opozita ishte jashtë parlamentit, që ishte Edi Rama kontrollonte çdo institucion dhe parlamentin në mënyrë që ndryshonte edhe kushtetutën, pra më shumë se 2/3. Kushtetuta ndryshoi çdo javë. Po. Ndodhi që gjeti hasi rezistencë të presidentit. Tani s'do ketë më rezistencë. Ne shikojmë që ai po shkon akoma më larg. Do të ketë. Po paraqet sa ndryshime të rëndësishme ligjore, të cilat janë shumë të rrezikshme. Do ketë një ridimensionim dhe përshkallëzim të veprimit opozitar. Për këtë gjë jeni të sigurt dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse duhet një vullnet i ri politik në Shqipëri për ndryshime të vërteta, jo për ndryshime me gjasme, për të zgjuar pikërisht qytetarin shqiptar dhe për t'i dhënë vetbesimin se është ai zot i këtij vendi dhe askush tjetër, as Ilir Meta, as Edi Rama, as Sali Berisha. Si do e bëni ju për shembull?